Zimi Masi gjinë në trojet Jugës, në trojet Binakalis, është i knasi shumë e madhe. Është i knasi si të njohëm të erdi dita me pa, erdi dita me kalu këtë kufe. Para 20-30 vite, para 50 vite kanë vra, ose do përmendu të Prishtinë bërë vjonë. Sa ardhëm kufe, prej Kosovë, hajtë kaloni, erdhëm kufe të Shqipërisë, hajde kaloni, shkoni drejt këtu. Është i knasi e madhe, ka ndodhur një mrekulli për popullin tonë. E boni Zoti me ardhë pe Amerikën, me pa me ju, e boni Zoti një Kosovë e lirë sot, një pavarësi si partë tonë, partë e juve, partë e gjithë, e kena nruë, e kena prit të ditë. Nga ka djekë Turkia, Serbia, Malizi, komunizmi, Serbia prapë, por erdhi një ditë shumë e mirë për neve dhe falë Zotit, ata si kanë vdekë për që vendet, falë Zotit ta njerëz tonë si kemë tri, Shqipëria sot po shkon për para. Ky vit ka qenë fenomenal për popullin tonë, Kosova ka marrë, Shqipëria ftohet NATO, gjitha këto rrugët, emët për Shqipëria din është fenomenale, një knaqësi shumë e madhe. Këtë flamor në Kosovë ma ka dhëruar Ramush Haradini, një luftar i Kosovës, Sukur Mitsokoli. Edhe unë si gjindëm tash të Maksile Gjakovës, të kushërit e mi, edhe Nacizës Bashti, ja udhëroj flamurin e Kosovës, të veni prej një luftarit, një luftar tjetër, një valëtur. Ullën e Çokolit dhe ke fotografinë me Çokolit e kanë punë. Kena vdek për në bo shtetet pa marë, por erdi. Oj vendin jazëm hajdojit, një Çokolit a hirësinonit, ja preskon shpi